Në Parlamentin Evropian dominojnë ngjyrat e flamurit e Ukrainës. Madje për t'ju treguar që mbrapa tyre qëndron Bashkimi Evropian, shumica e deputetëve në shtëpi mbanin flamurin ukrainas. Mbështetjet e parezervuar u jepnin edhe përmes pankartave. Përfaqësuesit e shteteve të BE-s pozenin vendet e tyre për të diskutuar mbi çështjen kryesore që po preokupon botën, lufta në mes Rusisë e Ukrainës. Prisi kësaj të fundit Vladimir Zelenski, i cili me ditë të tëra po përballet me agresionin rus, la terrenin për të qenë pjesë e Parlamentit Evropian në mënyrë virtuale. Më të shfaqur në ekran duar tërkitjet në shenjë respekti e mirënjohje, ishin të shumta. Zelenski para eurodeputeteve ka mbajtur një fjalëm të fuqishëm i cili me vendosmëri tregoi se Ukraina nuk do të dorëzohet. Ka ditë që unë nuk mund të them as mirë dita e as mirë mëngjesi, sepse për shumë njerëz kjo mund të jetë dita e fundit. Fuqia e fjalës së tij preku edhe ata që gjatë fjalimit të tij ishin duke përkthyer. Despite the fact that all large cities of our country are now blocked. Nobody. Këtë mëngjes dy raketa goditën ndërtesën e Lirisë, mira të vrar, ky është çmimi i Lirisë. Ne jemi duke luftuar për vendin tonë dhe lirinë tonë. No matter what it's called, it's going to be called. Mirë po në anën tjetër përfaqësuesit e shteteve evropiane dhe aleatëve janë larguar nga konferenca e OKB-s për çarmatim teksa po fliste ministri i jashtëm rus, Sergei Lavrov.